Kuvendi i komunës së Ferizajt ka mbajtur sot mbledhjen e jashtëzakonshme ku ka miratuar rishikimin e buxhetit brenda nën kategorive të planifikuara. Fillimisht, drejtoresha për buxhet e financa në qeverinë lokale të Ferizajt, Sebahate Ajeti Sadiku, ka shpjeguar se për këtë rishikim po përdoret një shumë prej 280.000 eurosh, por nuk ka zbritje të buxhetit në total. Ndërka që ka theksuar se mjetet po hiqen e po inkorporohen nëpër projekte të ndryshme në bazë të arsyeshmërisë, duke u ndikuar edhe nga situata e pandemisë, e cila ka dhënë efektet në të gjitha fushat e jetës. Me qëndrime në lejuë që të bëjmë rregullimin e brendshëm të të gjitha kategorive, pa jashtuar këtu kategorinë e pagave, në kategori duke ruajtur kufirin e aprovuar të kategorisë ekonomike dhe duke bazuar në nevojat e mbulimit të shpenzimeve të kategorisë, jemi obliguar që nga kategoria investimeve kapitale të bëjmë transfer të mjeteve në të njëjtën nën kategori, pra në investimet kapitale, duke transferuar kështu projekte të cilat për shkak të situatës së krijuar për të pandemisë apo të një mosh si COVID-19, nuk do të mund të realizohen në periudhën e mbi të qëtë këtë vitit. Këto transfere do të bëhen nga fundi burimor për anë që veritor dhe të hyra vetanake. Shpenzimet kapitale për procesi e rishikime buxhetit në 6 mujore për mundësi që të shikohet gjendja reale e projekteve kapitale dhe të përgatitet plani për periudhën e mbi të vitit. Ne nga lista e projekteve kapitale kemi bërë disa ndryshime të cilat në total ka vlerën prej 291.769 euro në përgjithësi. Ndërkësh nga programet të cilat i kemi morur për të projekte, do të thotë nuk ka sa për shërim. Nuk ka as ulje të buxhetit, as rritje të buxhetit të këtij viti, sidomos në kategorinë e kapitaleve. Dhe të gjitha projekte të cilat do të zbuluhen në rishikim të buxhetit, do të vorten përsëri në programet e njëjta, mbi të vënë projekte të cilat do të jenë të realizueshme në këto 6 mujor. Ndërsa në diskutimet e tyre, këshilltarët e kuvendit komunal të Ferizajt e vlerësuan në mënyra të ndryshme marrjen e mjeteve nga disa projekte e fuqizimin e disa projekteve të tjera kapitale. Derisa këshilltarët e pozitës i dhanë për krahje ndryshimeve të bëra, këshilltarët opozitar kërkuan më shumë sqarime për marrjen e mjeteve nga projekti planifikuar për renovimin e institucioneve shëndetësore, ai për ndërtimin e ambulancave të reja, si dhe nga fondi për ndërtimin e shtëpive për familje të raste sociale. Vetë fakti do të që pëmbol një sound të jashtë atë në shumë, të regon që kemi një urgencë në rishikimin e buxhetit, e cila vjen si pasojë ndryshimeve në qeverinë qendrore. Në propozim vendimin e propozuar, kemi një shumë shumë të vogël për ndryshim në krahasim me buxhetin e tërësishëm të komunës së. Sa i përket projekteve ku kemi ndryshime, ne u sqaruam në Komitetin për Politikë dhe Financa që ekzekutivi komunal ka bërë ndryshime të ato projekte që nuk mund të kryen këtë vit për arsyetime ndryshme, apo ka alternativa tjera dhe mjetet janë dedikuar aty ku ka më shumë nevojë. E mira e këtij rishikimi të buxhetit është se përkundër gjendjes me pandeminë, ne nuk kemi zbritje të buxhetit sa i përket investimeve komunale. Shpresoj që kështu të bëhet deri në fund të vitit. Ne i përkohëm do të thotë këtë propozim vendim, shpresojmë që edhe në buxhetin e rishikuar në nivelin qendror të kemi një situatë më të mirë sa i përket investimeve, projekteve apo përkrojes së investimeve në komunën tonë. Faleminderit. Dhe ne duhet të veprojmë brenda mundësive që i kemi, jo brenda dëshirave dhe brenda asaj që propagandojmë sa më shumë se kemi se po i mbrojmë interesat e qytetarëve, sepse projekt buxheti dhe buxheti i vitit 2020 nuk i plotëson kërkesat e qytetarëve të komunës Ferizaj, sikur se edhe gjithë buxheti të dedikohet për ndihmën e qytetarëve, qoftë në aspektin social, ndërtimin e shtëpive dhe interesave të tjera ose kërkesave të tjera në fakt që kanë. Por ne duhet të prëmë mërëna mundësive bugjetore që kemë, e jo mërëna dëshirave bugjetore që mund t'i krijojme që s'mund fare, sepse këto që janë, janë. Ajo që nuk mund pajtojnë dhe besoj që sështë arsyshme, anullimi i ndërtimit të ambulancës së sotme. Sepse me disa vite përsëritet që do të ndërtohen dhe prap hiqet dhe qohet me një fshat tjetër. Nuk e di cila është arsyeja, por besoj që s'ka arsyeja dhe nuk do të duhet ndodhë. Ai që e ka propozuar, qoftë kryetari, qoftë kush do tjetër, ka gabuar. Kurse aspekti tjetër i ndryshimeve mbrana organizatave buxhetore, besoj që është i arsyeshëm, sepse mbrana mundësive të realizimit projekteve dhe është para po që s'mund të realizohen, ato që s'mund të realizohen duhet të anullohen. Unë besoj që edhe gjithë buxheti për investime kapitale të anullohet për këtë dhe prapë si plëtësën kërkesat
e bizneseve që ishte këto një propozim që ndihmuan bizneset, sepse mjafton ky buxhet komunal me s'po pas me ndihmu parafërsisht të gjitha bizneset. Dhe më thonë, kemi të bëjmë me diçka që ne a priori e kemi bon, në orë, që është ligj. Dhe brenda aty të ligjeve, natyrisht që është e patolerueshme që projektet e vitit 2029 të vinë në periudhën e vitit 2020. Ne kemi pas të drejtë që të bëjmë ndarje proporcionale ose ndarje varësisht nga parashikimet që i ka pas qeveria komunale dhe kryetari, po edhe drejtoresha e financave, brenda kategorive buxhetore të cilat janë aprovu para prakisht. Bile edhe atë me që janë përfaqësuesit kryetar të bashkësive, kështu të komuniteteve, kryetar të fshatrave edhe të lagjeve të qytetit, para prakisht është doqës që të bisedohet për projekte të atyre fshatrave, njërë që t'i lejohet puna dhe funksionimi deri në marrjen e vendimit të këtij kuvendi. Që unë e di që nuk është realizuar. Dhe për atë arsye, nuk ka mundësi që të arrijë ndonjë konsenzus i tillë që të heqet një projekt ose të heqen një jetë nga projekti i buxhetit për AMF-n softaj me qëllim të fillimit nga e para një projekt i cili veç është i paraparë në vitin 2020 që ndërtohet në prelezin e Muaxhit. Është natyrisht me rëndësi se cilin lokalitet që të ndërtohet këtu. Mirë po, me që prioritetet jenë caktuar në aprovimin e buxhetit, do të mendoj që do të ishte mirë që ne të jemi konsistent kështu në atë prioritet, dhe jo tash krijojmë prioritete të reja, nëse kjo nuk është ndonjë përpjekje për komunikim me elektoratin atje, që nuk do të dëshiroja të ishte ashtu. Edhe nuk besoj, po... Mua vjen shumë mirë që kemi mundësi të rishikojmë buxhetin, sipas flasjes për rastin e Covidit, për epidemin e cila i ka përfshirë tërë botën. Mirë po, këtu unë vrej disa gjëra që të them sinqerisht janë shumë të pasinqerta. Të përdoret rasti i Covidit për të ndryshuar fondet nga përmoja për shtëpit sociale në ndërtimin e shtëpisën pensioneze dhe për të përfunduar projektin megaloman i cili është nisur shumë herët, pra bashkimin e qytetit, të përdorën mjetët për shtëpit sociale, për të ndërtuar shtëpin e pensioneze, kura e shtëpit deri dje ka qenë shumë funksionale, vetëm për të arritur qëllimet e veta personale, mendoj që kjo është shumë jo edhe sinqet. Gjithashtu si parafolqim, dua të kemi informacion se qëfar kriterës janë përdorur që të hiqen fondet nga QMF-t dhe AMF-ja e Sotheve dhe QMF-ja në rrugën 4-10 për të ndërtuar një QMF në fshatin Prelec. Ma në tue pas parasysh të kërë shikim të bugjetit prej 281.000 dhe të është bugjet shumë i vogël në raport me kërkesat që ka dhe të qytetari komunës sonë, pajtohëm hëtë që mundësit për me përcu të kërkesa me këtë bugjet janë shumë vogla, po me gjithat kam dy pytje dhe dy sqarime. E para ka të bëj me kontinjerët në ndoksorë, është largu do të shumë, këtu do të jemë para po 20.000 dhe është largu do të shumë a 50.000. Ne e thajmë kushtë prej kolegëve para prakë që me të vërtet kena nevojë për me trajtu do të këtë problem shumë seriozisht për shkak se shumë që në mbrëmje qyteti jo do të është i strëmbushur nga veturinat. Dhe dyta, si shumë kolegë tjerë, atë kam posë dhe unë do të takimi me qytetarë dhe të aty në fshatrave, softa e kështu me ra, kërkoj që mundësisht të shijet edhe njëherë që buxheti do të për shpinë shëndetit në softaj të mos të hiqet, po të procesohet mundësisht në ndërtimin e asaj që e ndërë shëndetësori, për shkak të nevoja të aty në banorve. Falendeshme.
por drejtoresha e jetis Sadiku gjatë kësaj mbledhjeje dha edhe arsyetimet e qeverisë lokale për secilin ndryshim që është bërë. Ajo theksoi se është menduar më shumë për krijimin e parçeve dhe për ndihmë bizneseve, ndërsa shpjegoi se ka pasur nevojë që të shtohen mjete nëpër projekte që kanë pasur më pak, kurse për projektin e renovimit të institucioneve shëndetësore, shpjegoi se ka një operator që e kryen këtë punë i njohur si shtëpiaku dhe nuk ka nevojë të planifikohen më shumë mjete financiare. Po thoni se nuk është e arsyeshme të përdoret pandemia të cilën e patëm këtë kohë. Vetëm do t'ju lutesha një qas të ndaleshit edhe kur e patëm kufizimin e lëvizjes së lirë, para se të mendoj që të tënim një shok të ashenim ose familjen me që në ndalua, gjë e por që kemi posur ne për të dalë, kur e patëm kohën e uren e lëvizjes, ishte ajo e para, t'i marim familjet, ose t'i marim prindrit, t'i marim të moshuarit edhe të shkojmë në hapsirat zemruse. Të pak në të isim një urë. Nuk e di me qëfar, apo me ndoni të përdoni politikisht, apo me qëfar ashtu jetimi po thoni që nuk kemi nevoj për me ishtu 10 mjerët e krimi hapsirave të gjendërta. Për e dim që që ditit toni mungon begi e begi si shumë hapsira e gjendërta. Me që të tërë në qeverisë të tonë do të janë krijuar disa mundësi dhe do të krijohen akoma. Ekipi të turizmi përkrojen e ndërtimit të infrastrukturës në zonën industriale dhe ndërtimi qendrës së integruar tregtare, të cilat me buxhet janë të aprovuara në vlerë prej 30.000 euro dhe projekti tjetër në vlerë 18.986 euro. E kemi bërë pikërisht për të ndihmuar bizneseve, do të keni edhe tabelën në faqen e tretë, tek turizmi, se në cilin projekt kanë shkuar këto mjete. Është pikërisht tek projekti pjesëmarrja në ngritjen e zhvillimit të bizneseve. A nuk ju duket kjo ndihmë? 50? Jo. Buxhetja bëhuar është 70.000 euro, ndërkaq i kemi hequr dy projektet. Këto kanë qenë të vogla kanë qenë të aprovuar me buxhet. Dhe këto 50.000 euro i kemi orientuar pikërisht në përgjigjen e bizneseve. Sot, këto i kemi orientuar sot. Në fund të muajit do ta kemi seancën tjetër me pakun e plotë të propozuar. Megjithatë, është ajo që ne kemi menduar për bizneset dhe sa do mundësi të vogël që kemi pas, e kemi orientuar pikërisht për këtë arsye. E kemi hequr ndërtimin e ambulantës në Suftaj, nuk e kemi hequr në total. Ndërtimi i ambulantës në Suftaj ne jemi në komunikim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe besoj që shumë shpejt do ta kemi memorandumin për ndërtimin e kësaj ambulante. Megjithatë, e kemi hequr edhe ndërtimin e ÇMF-s në Katrizik, sepse për të dyja lokacionet ka qenë problem pruna komunale. Prunë komunale realisht nuk kemi pasur, atëherë deri sot të bëhen procedurat e shpronësimit, do të kjo e dim të gjithë që me begi ku të gjotë, edhe në një farë forme pëse të paguajnë, kërë kemi mundësin që në një afat të ashtyje ndërtimin e këtyre dy ÇMF-ve. Edhe është komuniteti prelizit të muhaxherëve dhe që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme dhe e kemi prunën e gatshme komunale, e cila shumë shpejt mund të rregullohet për të filluar procedurat e këtij projekti. Të ndërtimi rasteve i shtëpive për raste sociale, me rritjen e të hyrave vetanake të komunës, ne me buxhet nuk i kemi pas të planifikuar atë rritje as pak. Do të ne kemi të kaluar rritjen e të hyrave vetanake të komunës, dhe 50.000 euro i kemi orientuar në kabinetin e kryetarit në subvencione, pikërisht për lidhur marrëveshje me fushatën jo qeveritare të tëtë për ndërtimin e këtyre shtëpive me raste sociale. Vitin e kaluar kemi marrë një projekt nga Ministria, do të thotë kemi fituar këtë projekt nga Ministria për ndërtimin e rasteve sociale po ashtu, që në total do të ka, s'po flasë të ashtë me numra, mos më kam një për shifre, por do të ja që mbi 50 shtëpi do të ndërtuhen. Ama do të ndërtohen, mbi 50 shtëpi. Ne nuk themi do t'i ndërtojmë 400 shtëpi e t'i ndërtojmë vetëm 4. Edhe ato 4 mos ta dinë që kujtëri ju janë ndërtu. Ndërsa drejtori për urbanizëm dhe mjedis në qeverinë lokale të Ferizajit Lulzim Aliu shpjegoi se nevojat e dëmtutje mbeten të mëdha për investime, por komunitetet e organizuara si ai fshatit Prelez janë trajtuar me më shumë prioritet. Nuk është e pafutim ka shumë ambulanta me posë, ka shumë medicinës ka milionë me posë, ka shumë të shkaqofën. Për shumë prelezi e dive, për mund është e pakuftim me posë. As ambulant, as që me fërë, se është 3 minutë të lalë për e ambulanta, a është pa mirë mirosh, a është pa mirë babush, a është pa mirë në prelez, ndë është pa të rritë e tëri që të është me menu. Po qëllim, pse u je kjo, pse u fërë të sajtë,
që këna mund me posa dhe pas menuma erë, 3 ditë këna posa parë. 3 ditë. Hadi ta përmë se përmë që nësë këtë mirë, jam për mishë për gjyë komunitetës e ta kemi parasysh, prezisi në vazhja që kam dikur jashtë në kone shumë komunitetës e në shumë rrë shkira. Me vetë, edhe të organizim kam dorë punë tjerë sa fërqme që janë anisë dhe shumë të rëtkirë, ndërtuar me suhë dhe po jo të të mokë janë organizuar, pa pozi, dhe disa benefici janë vetë organizuar, kam dhe pore, dhe janë të regullu ambientin që të mokë, është të përkërojë ma ti për morale për elizi, që mund në ashtu të tamon, se sori përkërojë që të mokë, hajtë të tamon, ku se në qëllim, elektoral, për dozë, as një fije të mokë. Pas diskutimeve, propozimi për rishikimin e buxhetit u votua pro nga 16 këshilltar, 9 ishin kundër dhe të tjerët abstenuan. Ndërsa gjatë punimeve të seancës pati propozime nga këshilltarët për krijimin e një pakoje për ndihmë bizneseve të goditura nga pandemia lidhur me infeksionin COVID-19. Kurse udhëheqës të qeverisë lokale thanë se janë në përgatitje të një pakoje e cila do të vijë për diskutim në seancën që do të mbahet në fund të muajit qershor.